dashi. Komoditeti I shtëpisë, miqve dhe familjes do t'ju ndihmojë të ndiheni mirë në çdo kohë shqetësuese ose të pasigurt. Njerëzit që kujdesen më shumë për ju gjithmonë kanë një mënyrë për t'ju kujtuar se gota është gjysmë e mbushur, jo gjysmë e zbrazët. Demi. Nëse keni ndonjë plan të arshëm udhtimi, sigurohuni që të keni përfunduar të gjitha detajet. Konfirmoni datat dhe vend ndodhjet, kontrolloni dy herë rrugët dhe orët e udhtimit. Mund të ketë një ndryshim që ju bën të rimendoni një aspekt të udhtimit tuaj. Binjakët. Kjo ditë, këtë ditë do t'ju duhet të nxitoni për të marrë atë që dëshironi. Do të duhet shumë përpjekje nga ana juaj për ta gjetur atë. Mos lini asnjë gurp pa lëvizur derisa të arrini rezultatin që kërkoni. Qliroheni kuriozitetin tuaj dhe lëreni t'ju udhëheq kudo ju dëshironi t'ju çoj. Gaforja. Truri juaj ka nevojë për një dietë të ekuilibruar, ashtu si trupi juaj. A jeni duke ushqyer atë me informacion të detajuar? Knaqësia është po aq e rëndësishme sa të mësuarit dhe është e rëndësishme të kuptoni se të dyja gjërat nuk përjashtojnë reciprokisht. Luani. Nëse një propozim I fundit nuk u prit me shumë entuziazëm nga grupi juaj, kjo nuk do thotë se ata nuk e pëlqejnë atë. Ata mund të mos jenë në gjendje të angazhohen për ta realizuar, ndaj prisni pak. Në lidhje me aspektin financiar do të ndiheni të kënaqur nga një shumë parash që do të merrni. Virgjëresha. Ambicjet tuaja të shëndetshme po rriten dhe po bëhen edhe më të forta. Ju do të angazhoheni në projekte të reja dhe do të bëni lidhje të reja më shpejt nga sa e kishit menduar. Në aspektin romantik duhet kaloni më shumë kohë me partnerin. Peshorja. Zakonisht ju pëlqen të punoni me njerëz të tjerë, por sot do të ndiheni sikur puna në ekip është mënyra për të ecur përpara. Jeni më I përshtatshëm për të punuar vetëm tani. Jo vetëm që do të jeni në gjendje të kontrolloni se ku po shkoni, por mund të kontrolloni plotësisht atë që po bëni. Akrepi. Ndjenja tuaja në lidhje me rrugën tuaj të karierës kanë qenë ambivalente kohët e fundit, por kur të merrni një shije të vogël të fuqisë më në fund, do të shikni se ku doni të shkojnë gjërat. Ambicia juaj po zgjohet dhe do të jetë e urritur për sfidat dhe mundësi të reja. Shigjetari, mos u përfshini në asgjë që ju bën nervoz, veçanërisht nëse ka të bëjë me financat. Bindjuni tendencave tuaja më konservatore dhe luani në mënyrë të sigurt. Skemat që duken si gjërat të sigurta, tani janë plot me pengesa dhe komplikime të mundshme që mund të shfaqen më vonë. Britsjapi. Më në fund do të shihni disa rezultate shumë interesante nga projekti juaj I fundit. Planet tuaja po funksionojnë mirë. Aq mirë në fakt sa që mund të keni pak kohë të lirë për shpenzuar për veten në çfarëdo mënyre që ju duket e përshtatshme. Ujori. Është koha të përqendroheni më shumë tek çështjet e kursimit. Ky fakt do të bëhet shumë I dukshëm kur të shikni bilancin tuaj bankar me shumë më pak se sa parashikonit. Sa I përket aspektit profesional, mund të përbadheni me ndonjë pengesë në rrugën tuaj. Peshqit. Dikush në familjen tuaj po kalon disa çështje të rënda për cilat nuk mund të jeni të vetëdijshëm. Mënyra se si ata po përpiqen të punojnë për t'i zgjidhur po ndikon në dinamikën e grupit, ndoshta një mënyrë të keqe. Më shumë se gjithçka, ata thjesht ka nevojë që ju të jeni të durueshëm.